shikues të televizionit Klan ju përshëndes, juftë të ndjekimotin për ditën e nesërme në vëndin ton dhe kontinentin e Europian. Si pas me të oalt, masa tajrore të pashëndrueshme me reshi e shiu do të ndikojnë në mbretërinë e bashkuar si dhe në Europën veriore, gjithashtu më të pashëndrueshme me reshi e shiu. Her pasere me stuhia faqkurtra ere do të karakterizojnë Europën në lindore. Kretë të ndryshe do tjetë situata në pjesën tjetër të Europës ku do të ketë mot me djelë si dhe temperaturat e larta më së shumëti në Spanjë si dhe në Brigjet e Egjeut. Tani punjo me situatën meteorologjike në vëndin tonë për ditën e nesërme. Si pas me të oal, Qipria nesër do të jetë në ndikimin e masave ajërore të qëndrueshme, ku mot me djelë do të jetë dominant kryesisht në vijën bregdetare si dhe në zonat e ulta. Pjesa e dytë e ditës do të theksoj vrenësirat në vënd kryesisht në zonat verilindore si dhe në zonat juglindore, me gjithatë nuk pritën në rishje. Ky stabiliteti atmosferës do në shishëroj edhe gjatë natës. Përse për këtë temperaturave të ajërit do të rritën në mëngjes edhe në mesdit duke regjistruar vlerën minimale 17 gradë Celsius, ndërsa maksimumi në mesdit 38 gradë Celsius. Era do fryjë mesatare me një shpejtësi 30 km në orë në drejtimin kryesisht perëndimor dhe kjo do të bëjë që në Brigjet e Adriatikut dhe Jonit të krijohet dallgëzimi 2 ball.